E drejt. Zoti Soko, duke pasur parasysh këtë qëllim serios të Bashkimit Evropian përballë vendeve të blokut, çfarë synimi ka fundor bashkimi në të, apo qasjen sa do pak të kësaj ndarjeje mes vendeve të bashkimit, duke qenë se drejtoresha e Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim tha se Shqipëria gjendet 40 deri në 70 vite pas. Si ta kuptoj? Po, 40 deri në 70 vite pas, për ta kuptuar, më le ta vizualizojmë, pra ne jemi në një distancë të tillë, pra le ta kthejmë në distancë, në metra. Ne jemi 140 metra larg Bashkimit Evropian, por ndërkohë ecim çdo vit 4 metra, Bashkimi Evropian ecën 2 metra. Për para. Pra, rritja ekonomike mesatare jona është 4%, rritja mesatare e Bashkimit Evropian është 2%. Nko që për të barazuar tashmë me këtë ecuri të rritjeve mesatare që ne kemi, do të na duhen 70 vjet. Pra, janë 140 metra para, ne fitojmë 2 metra çdo vit, kështu që na duhen rreth 70 vjet, më falni. 140 metra janë për 70 vjet, ne do të harim prapa. Kjo është për ta vizualizuar se çka ka dashur me thonë drejtoresha. Po shiko, këtu problemi i qasjes së re të Bashkimit Evropian qëndron fakti që ata mësuan nga gabimet që bënë me Bullgarinë dhe me Rumaninë. Kush është synimi të Bashkimit Evropian? Do me thonë, ajo që ata kërkojnë të harinë e finalë është që të ketë një afrim sa më organik me Bashkimin Evropian, mos ketë më ngjeshje që gjeshe me kontrast si që ka pasur, ose më futje me kontrast si që ka pasur në rastin e Bulgarisë dhe Rumanisë, që ato nuk ishin gati fare për të futur në Bashkimin Evropian, ekonomia e tyre nuk ishte fare integruar me Bashkimin Evropian në momentin që u mor vendimi politik për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, por u mor deri në thes tan, hajde se me të, do i fusim njërë brënda, pasaj do i regulojme aty brënda, dhe e kuptuan që kjo ju krijoi më tepër kosto, sepse ekonomitë e tyre nuk ishin kompetitive, e kur duke mos qenë kompetitive, Bashkimi Evropian është detyruar të subvencionojë, i ka kushtuar një mal me lek Bashkimit Evropian për të mbajtur brenda ekonomitë e Rumanisë dhe Bullgarisë. Kështu që këtë radhë Bashkimi Evropian thotë, shikoj, jo, nuk do e bëjmë kështu. Juve do të rriteni, do të bëheni si ne, dhe në momentin që do të bëheni duke qenë jashtë, dhe në momentin që do të bëheni si ne, atëherë do të futeni brenda. Pra nuk do të ketë më kontraste të tilla mes asaj që është brenda Bashkimit Evropian dhe asaj që tenton të futet në Bashkimin Evropian. Jo, ai thotë, për çdo gjë, juve do të arrini standardin tonë në të gjitha aspektet e jetës politiko-ekonomike, sociale, pra po flasim të gjitha ato standarde të cilat e bëjnë Bashkimin Evropian të quhet Bashkim Evropian, duke filluar që nga arsimi, shëndetësia, kultura e lizbatimit, ndëshkueshmëria, ekonomia, sistemi fiskal etj. Etj. Pra të gjitha këto që përbëjnë ato normat, le të themi, bëjnë një strukturë shtetërore, politike, ekonomike, duhet bëjnë si Bashkimi Evropian. Se thotë ai nuk mund të fusë tani, dhe më pas të paguajë të mbajë me leksa të turistat aty brenda, sepse më kushton shumë më tepër tani. Por jo, ti rritu vet aty jashtë, unë do të të ndihmoj, juve ju duhet vullneti, ju duhet dëshira për të ardhur për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, duhet të hiqni dorë nga korrupsioni. Duhet vendosni si normë, le të themi, ndëshkueshmërinë, duhet ta hiqni këtë koncept të pandëshkueshmërisë, sepse këtu buron e gjitha, pra e gjitha edhe korrupsioni që përdonte që përmendte kolegja, këtu buron. Këtu e ka burimin. Te fakti që këtu njerëzit nuk kanë frikë se të ndëshkohen. Deri më sot nuk kanë pasur frikë se të ndëshkohen. Prandaj merr dhe inspektori guximin, merr dhe policit guximin dhe mjeku, e kujtun, dhe ai drejtori i administratës, edhe ai specialisti i administratës merr guximin për të bërë korrupsion, sepse këtu ka qenë kultura e pandëshkueshmërisë. Dhe kultura e pandëshkueshmërisë nga vjen, nga lart. Sepse ti shikon kryeministrin që nuk ai mund të bëj çfarë doj, nuk ndëshkohet, e thotë po kur bën ai, të mos bëj dhe unë, se këtu s'ke karrun pall.